E themi që e nëmbletsoj, por asnjëherë nuk duhet që ndeshjet të merren si nëmbletësim sepse po të shikosh eliminimin dhe ndeshjet direkte që këta kishin që pretendonte Ukraina me një barazim që dilte ose me një kundërsulm që mund të ishte vrastar, që ne thonim që Ukraina ka një kundërsulm vrastar, besoj që ishte një ekip të masë i dobët sot në përballë me Austrinë. Sepse po të shikosh edhe komentatorin kur thotë që komentatori në minutë 87 Ukraina paraqitet rrezikshëm te Austria, do të thonë që është diçka që nuk funksionon. Nuk funksionon sepse në një ndeshje kur ti mund pretendosh që mund kalosh turin dhe darës në 16 që te kjo ndeshje ti shfaqesh më e dobta se kur, besoj që me merit meriton atë që ke marrë.